ndodhemi pikërisht në mini marketin ku mbrëmjen e djeshme tentuar gabimin nga dy personave duke bërë që ngjarja në fakt merrte për masa të tjera pasi në momentin sipër dy kryefamiljarët Agim Buci dhe Merita Buci kanë kundërshtuar dy gabimit çka ka sjellë që këta të fundit të qëllojnë Merita Bucin dhe Agim Bucin duke shkaktuar vdekjen e 52 vjeçarit. Burimi nga grupi hetimor duke referuar edhe kryerjes së kamerave të sigurisë që kanë bërë deri më tani konfirmojnë se fillimisht makina autorëve kanë ndaluar pikërisht në këtë pjesë të para mini marketit dhe më pas është drejtuar direkt për tek Merita Buci të dy personat. Agim Buci ka qenë në pjesën e jashtme të mini marketit, por rregullon edhe disa arka të frutave perimeve. Menjëherë sa autorët janë futur brenda dyqanit, i kanë drejtuar armën Merita Buci dhe i kanë kërkuar asaj që t'i jap lekët. Kjo e fundit ka ngritur duar lart dhe u ka thënë që nuk ka lekë se çfarë t'u jap. Tha të fundit grabisit siç duket nuk e kanë planuar të përgjigje dhe kanë qelluar në pjesën e këmbës Merita Buci duke e plagosur. Sapo ka dëgjuar shurmën, Agim Buci është futur në brendësi dyqanit dhe është përballur menjëherë me dy grabisit dhe ka tentuar është konfliktuar me ta duke tentuar t'i largojë, por njëri prej grabisëve e ka qelluar në pjesën e barkut duke i shkaktuar plagë të rënd. E gjithë skena në fakt është parë nga fëmia 6 vjeç, i cili sapo ka parë nënën e tij të shtrirë në tokë, është ulur poshtë banakut për t'i shpëtuar plumbave. Më pas fëmia, pasi autorët janë larguar, është çuar dhe ka parë babain në gjak dhe ka qenë mjaft i tronditur duke i referuar edhe dëshmisë kushërisë Skënder Lala që ne morëm pak momente më parë, i cili tregoi edhe mënyrën se si ka ndodhur ngjarja. Dy çtona janë dëgjuar nga banorët, të cilët i kanë ditur fishek zjarre dhe ngjarja ka ndodhur pikërisht sapo në orën 20:45 ka nisur ndeshja UEFA Champions League Bayern Munich Real Madrid dhe në ato momente dy grabiset janë futur brenda mini marketit dhe kanë tentuar të kryejnë të marrin shumën e parave. Siç duket një moment i zgjedhur nga grabisit për të shpëtuar ndoshta edhe syrin ndonjë dëshmitari të okular pasi këtu në rrugën OSB ku ndodhem në Kamës ka qenë errësirë dhe nuk ka patur persona të tjerë të cilët lëviznin apo qarkullonin atë moment pasi rruga thuajse ishte e boshatisur. Deri më tani policia thotë se ka shoqëruar edhe 13 persona, por asnjëri prej tyre nuk është autori i ngjarjes së ndodhur mbrëmjen e djeshme. Janë pyetur familjarë dhe tavën të cilët kanë dëgjuar të shtonat, të cilët për Report TV kanë thënë se bëj fjalë për një familje shembullore, vetë Agim Buci punonte në një kompani telefonike si teknik, ndërsa për familjen kishte krijuar edhe një biznes mini market për banorët e zonës ku shiste fruta perime dhe gjëra të tjera, por siç duket grabisit e kishin piketuar këtë mini market për të marrë shumën e parave. Duke i referuar një burimi nga policia, mendohet se grabisit janë të zonës, e kanë studiuar më parë zonën dhe kanë vendosur për të kryer vjedhjen pikërisht në momentin kur kanë nisur ndeshja UEFA Champions League ku në zonë s'ka patur njerëj. Por siç duket nuk është menduar që dy persona do ta kundërshtonin. Ka qenë strategjike e studiuar pra, por derisa kanë përdorur momentin e ndeshjes dhe fokusi është gjithmonë në emocionet sportive. Megjithatë për ta saksuar, është përdorur thika, është përdorur edhe pra një armë. Kjo si pasojë edhe të përleshjes që ka patur pra dhe rezistencës që kanë bërë dy persona të cilët më pas njëri kanë ndruar jetën e tjetrit është plagosur apo jo. Në fakt, si pas informacioneve, duke rindërtuar edhe skenën e ngjarjes, Agim Buci është plagosur në pjesën e barkut dhe është gjetur pa ndjenjë nga kushërit e tij dhe të afërmt të tjerë këtu në zonë, është çuar i pari në spital, por ka humbur jetën në rrugës pranë spital. Ndërkohë që Merita Buci ka qenë edhe ajo e cila ishte e plagosur dhe shtri në tokë dhe u ka kërkuar të afërmt e saj që të çojnë fillimisht Agimin në spital, pasi ishte ai në gjendje më të rëndë dhe më pas atë. Merita Buci ka mbritur pak momente më vonë në spital dhe është konfirmuar që ka qenë jashtë rrezikut për jetën. Në fakt, siç mund ta dalloni edhe nga pamjet, aktualisht familja Buzi ka hapur dy herë të mortit, kishte 4 fëmijë dhe janë të shumë persona të cilët vinë dhe ikin gjatë gjithë kohës dhe mjaft të ronditur. Pak momente më vonë këtu pritet të mbrihet kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, të faktën kështu na është lajmëruar dhe është konfirmuar edhe nga Partia Demokratike dhe do të jam një deklaratë për mediat edhe kreu i PD-s zoti Basha. Ndërkohë, qëndroj pak tek zbardhja e kësaj gjëre, sepse sigurisht është shumë e rëndë dhe kushdo nga ne mund të përballet në momente të tilla të vështira. Çfarë ka ndodhur? Ka kamera dhe a ka persona të shoqëruar dhe si po punon policia? Besoj ke patur në një kontakt me pra drejtues të policisë për dhënë të tjera fakte, po ushtrohen kontrole apo jo?
Në fakt, to dy kamera sigurie që ne po shohim në plane kanë filmuar momentin kur autorët kanë ardhur dhe janë larguar. Gjithashtu edhe një kamerë tjetër sigurie që ndodhet brenda minimarketit ka filmuar gjithë ngjarjen që mund të çojmë më pas edhe në identifikimin e autorëve. Gat gjet kontakti që pata me të afër, por edhe me kushërinë e viktimës më than se policia ka ardhur ndoshta pas një minuti më njëherë sapo e kanë lajmëruar ata, duke qenë se edhe vetë komisariati i policisë është diku rreth 300-400 metra larg nga vendi ku u ndodhe. Janë shumë afër dhe ka ardhur shumë shpejt sipas të afërmve dhe nga informacionet që un kam, policia është vënë në ndjekje një makine të zezë mbrëmjen e djeshme, madje në komunikimet që ka pasur mes oficerëve të policisë u është kërkuar, i shkarkuar një patrulle të ndjekë një makinë në periferi të Kamzës, por duke qenë se është errësirë, i shumbur nga gjurmët e ndjekjes pikërisht kjo makinë e zezë dhe nuk është bërë mundur dalimi i saj. Janë ngritur pika shumë nga kontrolli mbrëmjen e djeshme, por edhe ditën sot me vijon të ketë pika kontrolli në zonë në Pushkrujës të Kamzës për arrestimin e këtyre personave. Nuk ka të dhëna për ndonjë identitet ende të zbuluar nga ne policisë, por brenda dyqanit janë gjetur prova që mund të çojnë identifikimin e tyre, pasi autorët kanë lënë shenja gishtash në vendin e ngjarjes dhe gëzojat që janë gjetur nga policia gjithashtu mund të çojnë në identifikimin e shpejtë të tyre. Deri tani policia thotë se ka bënë një shumë deri në 50 milion lekë të vjetra shpërblim për çdo që do të japë informacion në varësi të rëndësisë për arrestimin e këtyre personave, të cilët në fakt bëmë ndjeshme kanë tronditur jo vetëm Kamzën, por një ngjarje mjaft e rëndë e cila ka marrë përmasa të mëdha, pasi një familje kishte krijuar një minimarket për të siguruar të ardhurat shtesë, xhiro ditor e tyre maksimumi ishte 30.000 lekë të reja në ditë dhe pikërisht për këtë shumë lekësh Agim Buci ka është vrarë, ndërkohë që bashkëshortja e tij ndodhet në spital e plagosur. Ndërkohë thatë që dyshohet se mund të jenë persona të zonës ato cilët kanë shkaktuar këtë tragjedi. Dhe një herë Aida për pyetjen. Thatë pak më parë, ndriçim, në fillim pra të kësaj lidhje, që dyshohet se janë persona të cilët janë nga zona aty, pra nga Kamza, që kanë kryer pra tragjedinë dhe që kanë bërë vrasjen tentativ për grabitur. Por nga mënyra se si kanë vepruar autorët dhe nga mënyra se si janë larguar, tregon se mund të kemi të bëjmë me persona të cilët mund të jenë të zonës, mund ta njihnin zonën dhe kanë planifikuar më herët të grabitje. Duke i referuar në fakt edhe ngjarjeve të tjera të cilët kanë ndodhur në zonë, nuk janë grabitës profesionistë, por janë zakonisht persona të cilët kanë nevojë për shumë të vogla parash dhe kryejnë grabitjet e këtij të tilla. Pasi zakonisht grabitësit të cilët janë përgatitur për ngjarje për të marrë shumë të mëdha parash, nuk qëllojnë në drejtim të personave të cilët i grabisin, por përpiqen të largohen pa shkaktuar dëm dhe të marrin vetëm paratë. Ndërkohë që këta grabitës situata u ka dhënë nga duar, tregon se nuk janë individ të cilët kanë kryer më parë grabitje, por dyshohet sipas policisë se janë banorë të zonës së Kamzës dhe që u ka dalë situata nga kontrolli. Ndërkohë, edhe mendimin e operatorit, unë doja të fokusohesh në momente edhe tek mbritja e kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Jemi në rrugën e OSB-s në Kamës, është konfirmuar më herët nga Partia Demokratike dhe tashmë Zoti Basha bashkë me kryetarin e bashkisë së Kamzës po do të vi pranë familjes, pritet të ketë një deklaratë nga ana e Zotit Basha për sa i përket ngjarjes që ndodhi mbrëmjen e djeshme. E këtu e ndërkohë, teksa shohim të pamje të shfardim për gjendjen e të plagosur dhe fëmijës 6 vjeç që fatkeqësisht është dashur përballet me një situatë cilën vështirë se do ta harrojë. Duke i referuar të dhënave që jep spitali Tramos, unë komunikova pak momente më parë edhe me mjekët, më tha se Merita Buci është nështruar mbrëmjen e djeshme një ndërhyrje kirurgjikale dhe është jashtë rrezikut për jetën. Ka qenë në gjendje mjaft të rëndë, në fakt Merita Buci në gjendje të rëndë psikologjike, por ka qenë gjatë gjithë kohës nuk ka qenë në rrezik për jetën. Madje ajo ka pyetur në disa momente edhe për shëndetin e bashortit të saj, ndërkohë që është nështruar ndërhyrje kirurgjikale me anestezi. Ndërsa djali 6 vjeç, nga komunikimet që pata dhe me kushëri e familjes Buci dhe me të afërmit të tjerë më than se është në gjendje mjaft të rëndë psikologjike, pasi ka parë gjithë skenën, ka parë nënën e tij që është rrëzuar në tokë nga plumbi e qelluar, pasi është qelluar, ndërkohë që ka parë edhe babain e tij të mbuluar me gjak brenda minimarketit dhe sipas të dhënave ai ka shpëtuar vetëm se është fshehur poshtë banakut në momentin që kanë hyrë grabisit brenda minimarketit. Ndërkohë thatë pak më herët që janë hapur dyert e mortit. Fatkeqësi e madhe se çfarë ka ndodhur në fakt një natë më parë. Megjithatë, shohim se sa do të zbardhet kjo ngjarje dhe sa do të dalin autorët përpara drejtësisë. Kjo është ajo që të paktën kërkojnë gjithë shqiptarët, sot jo vetëm të afërmit dhe familjarët.
sepse kemi patur raste jo pak. Më kërkuar dhe më herët të afërm dhe fqinjët të zbardhet kjo ngjarje, shkak se si pasyre është mjaftë e rëndë, nuk kanë dëgjuar më parë për grabitjet e këtyre niveleve dhe për një ngjarje kaq të rëndë në zonë, kishtë ndodhë vetëm disa grabitje banesa është të vogla për papasoja si pas fqinjëve, ndërko që nuk kanë ndodhë grabitje të këti niveli duke të sjell edhe vdekjen e Agim Bucit e një 52 vjeçari krye familjar, si për ironi të fatit, e Zotit Basha e cili ka mbrit, si për ironi të fatit që lëngë në një moment kur ka patur dhe kontrole në fakt shumë të atë pak të ne kemi raportuar për shumë persona që nuk kënë grabitur që dispononi në arme tjere tjere të pak në krye qytet. Si për ironi të faktit në vërtet, pasi vitin e djeshme dhe dy telefonit, policia Tiranës ka shvilluar kontrole për armë dhe për personat cilët kryen grabitjen e banesave dhe pikërisht në një moment dy persona kanë kryen një grabitje që duket e mirë menduar më parë, por fakti se bëj fjalë për një minimarket tregon se nuk janë grabitës profesionist, por janë personat të cilët banojnë në zonë dhe dyshojnë se kërkonin të grabisin një shumë parash, sepse vetë mënyra se si ata kanë vepruar, duke qelluar edhe në drejtim të se nuk janë grabitës profesionist, si shkemi parë edhe në shumë gjare, ku shpesh grabisit largohen në momentin që hasin rezistens nga prorarët apo personat e tjerë. Gjithsesi, në fakt është për të theksuar që janë zhvilluar kontrole, janë shoqëruar shumë personat dhe telefonit për armë dhe për drogë apo për vjetë banesash, por gjare vjen vetëm pikërisht në kulmin e këtyre kontroleve, ku në kamës vritet Agim Buci dhe plagoset bashkëshortja e ti. Autorët, si shduket, kanë menduar faktin se zona është në ersif totale, ka munges të ndryshimit dhe kanë shfryzuar edhe faktin se shumë persona, shumë qytetar dhe shumë banor të kamës në atë kohë ishën duke në brenda banesa apo në lokale për të parë ndeshje në UEFA Champions League dhe pikërisht sa po kanë nisur ndeshja, atëre ka ndodhur edhe grabitja brenda këtij, tentativa grabitjes brenda këtij minimarketit duke si në fakt një tragjedi në familjen Buci, pasi Agim Buci ishte babai 4 familje dhe është vrar nga ana e personave të cilët tentuan të merrin një shumë më shumë se 300 mijë lekë të vjetra brenda minimarket. Dhe shkaktuan një tragjedi për masave vërtet të mëdha. Në fakt prej mëngjesit të sotëm janë hapur dyert e mortit tonë familjen në Buci, një ngjarje mjaft e rëndë, kanë qenë mjaft të tronditur jo vetëm familjarët, por edhe fqinjët këtu në rrugën e OSB-s në Tiranë. Gjatë gjithë kohës madje ata na kanë shprehur se kjo është një ngjarje mjaft e rëndë, e cila i vën rrezik dhe i trem madje për nga mënyra se si ka ndodhur. Ndërkohë për sa i përket autorëve, dyshohet se ata janë të moshës 20 deri në 30 vjeç për nga mënyra se si kanë vepruar dhe duke referuar pamjeve të sekuestruar nga policia, dyshohet se janë të rinj, ishën të veshur sportiv, në kokë mbanin kapele për të mos u identifikuar, si dhe ishën përpjekur të mbulonin pjesën e fytyrës, qoftë me kapele, qoftë edhe me bluzë, dhe ende nuk ka pamje të qarta të personat të cilët grabitën dhe vran Agim Bucin. Ndërkohë që policia po vjen kërkime dhe ka vënë në dispozicion 50 milion lekë të vjetra për kapin e autorëve, familja në fakt është mjaft e tronditur, sidomos 4 familjet e Agim Bucit. Sigurisht, ndërkohë, në pra do të presim dhe të tja informacione, drejtim përsej përket asaj se sa do të zbardhet kjo ngjarje dhe a ka ose jo një strategji kontrole. Ju thatë pak më herët që është ndjekur një automjet i zi, me gjitha të kaq besojnë informacionet, nuk është se ka tjera detaje. Në fakt, nuk ka detaje që mund të çojnë identifikimin dhe arrestimin e autorëve, vetë policia po tregohet e rezervuar në fakt, sepse kam mbledhur disa informacione dhe dëshmi për këta persona dhe ende nuk ka një informacion jo zyrtar, por edhe në mënyrë zyrtare nuk ka dhënë asnjë informacion policia për sa i përket identifikimit të autorëve. Për të mundësuar të marrin informacionin sa më të shpejt, policia prandaj ka vendosur një shumë nga 500 mijë deri në 5 milion lekë të reja shpërblim për çdo person që jemi informacion të vyer, sipas uniformës blu, nëse ka një informacion për identifikimin dhe ndodhjen e këtyre personave, shpërblimi është 50 milion lekë të vjetra. Ndërsa, për sa i përket këtyre personave, këtyre grabitësve, po shikohen në fakt edhe databaza e së shkuarës që policia ka dhe vendimeve të gjykatës për të rinj
të cilët mund të jenë dënuar më parë dhe që për grabitje dhe që mund të jenë ata personat. Pritet të ketë shoqërim të personave të cilët janë dënuar më parë për grabitje në zonën e Kamzës dhe ndoshta në mënyrë metodave policia mund të bjerë në gjurmët e të rinjve të cilët dinë ndjeshme fakt nga një grabitje ordinere e kthyer në një tragjedi duke shkaktuar vdekjen Agim Buci dhe plagosur Merita Buzin bashkëshorten e tij.